اللهم خلصنا من ظلمات الوهم وكبنا بنور الفهم وسهل أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيهتدون أحسن. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم، على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. صدق الله العظيم. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم فيما روي عنه: من دعا إلى الله كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص من أجورهم شيئا. صدق رسول الله فيما قال. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Në gjumon e sotshme do të bisedojmë për etikën e dialogut, bisedimit, marrëveshjes. Dhe duke u nisën nga ajo që feja Allahu dhul xhelal është universale, do të thotë me karakter mbar njerëzor dhe mbar historik. Nga fakti që në dinin e Allahu subhanahu wa taala janë iftar, antar dhe pjesëmarrës të gjitha nacionalitetet, ngjirat, racat, gjinitë e tjerë. Që do të nuk ka nacionalitet prej të cilit nuk ka musliman. Dhe të gjithë këta shoqëri, kombe, nacionalitete, ardhja e tyre në islam sjell një kulturë. Do të thotë çdo njeri, popull, i ka veçoritë dhe traditat e veta me të cilat vjen në islam. Në këtë rast, për shembull, shqiptarët janë musliman, arabët, turqit, afrikanët, perëndimorët e të tjerë. Dhe bie ndesh një element shumë i rëndësishëm i cili e ndjek fatin e fejes Allahut dhul xhelal. A ajo që i barazon këta njerëz pjesëmarrës me dallimet e shumta është ligji i Allahut subhanahu wa taala. Do të thotë, ndërmjet mbrojtjes së veçorive si një popull dhe shkrirja e atyre vlerave në kuadër të Islamit, këtu është një debat i thotë i cili i non vi Kurani Kerimi se si të rreshtohen këta njerëz me gjuhë të ndryshme, me raca, ngjira dhe kombe dhe kultura dhe tradita. Të gjithë vinë në Islam dhe si të unifikohet ai trup për një element të caktuar. Në këtë rast e kemi fjalën kultura e debatit, e cila nuk përjashtohet në këtë rast nga ajo që pjesëmarrësit në dinën e Allahut dhul xhelal duhet t'i ftojnë të tjerët, në dhëmë të firësh t'i kanë në islam, në vlerët e dinit të Allah, dhul gjelal, duhet të kesh një uri të Kuranit dhe sunetit, në dhëmë të parimeve fetare se si qasë është problematikës. Alama thjesht, në dhëmë në islam, nuk mund t'i ftojsh të tjerët, themi me kulturën tame që e ke. Ajo nuk preja shtohet, por, duhet të ndjekët dhe të aplikohet regulli Kurani Kerimit dhe sunetit të Rasulullah të lejselam. Për ndryshe, me elan në vullnetin e popujve dhe traditeve të tyre, ka njerës, popull, që kanë genetik të themi, ose tradit është fanatik, është i ashpër, është sulmus, është kritik, është themi i hidhëru, e tjera e tjera. Këto duhet të shkrihen në standardin e Kurani Kerimit i cili në mëson se si ftohen të tjerët në islam, në vlerat Allah dhul xhelal, në përmjes debatit dhe bisedës. Në thonë, sahar kur atje ka nevoj për sëqarim, të është në thonë titulli i bisedës tonë. Allah subhanahu wa ta'ala për këtë të vërtet, i ka thonë Rasulullahit a.s. që qasje në ftes, në thonë të tjerëve, të mos ketë piknisje arabe, dhe thonë, ku interpretohen vlerat e fisit një komunitetit të saktuar ose një race. Asësi, ka thonë, Bismillahirrahmanirrahim, udru ila sabili rabbike bil hikmeti wal mawidhet il hasene. Ka thonë, ftoj njerëzit, pa dalim, dhe në thonë, përkatsijës gjuhës racës, në këtë fe, dhe thonë, universale, zbritur nga Allah, në këtë të vërtet, bil hikmet, me urtësi. Dhe thonë, me kjo është vlera universale ku njerëzit duhet të bashkohen rrëth këti, dhe thonë, këti moralit të thetë, të jesh i urt gjatë bisedës, interpretimit, sfjegimit, gjatë asaj kur t'i kanë, donë të aftojsh në dinin e Allahut dhul xhelal. Urtësia është farz në këtë rast, të jesh i urt është kusht, shart, nuk je i urt, nuk duhet të përfshihesh në këtë punë. Në të të njerëzve, së një dhe për para,
me i ftuhën në diçka, në këtë rast në fjallën Allahu Gjellar, në momentin kur ti ende nuk je integruar në vlerën e urtësijës. Do është të përjashtosh për faktin se këto janë mobilizime para kushte morale me të cilët do është të hish me këtë luft të quaj, në takim me popujt të cilët kanë qëndrime fanatike në parimet të tjere, vlerët të tjere, traditën e tjere lokale. Nëse nuk je mobilizum me moralin e urtësijës, nuk ka sukses definitiv, nuk ka marrëveshje, nuk ka njeri që të përgjigjet ftesës tonë duke i mbrojtën fanatizmin lokal, dhe jo duke e lujt lojen universale të Allahu Dhul Gjelal. Do thotë të jesh i urt, është kusht. Nuk ke urtësi, se ke atë dhënë ti, s'ta ka dhënë Zoti. Nuk je munduar, s'ke punu që të integrosh, të jesh i urt. Mos i him kësaj pune, se së korë sukses për kundrazit qëtë probleme. Duke da është me bo mirë, mund të ndodhin shumë gjonat të këshia të pëtëshiruara dhe konflikte përqarje e tjera, jo për faktin që ajo që e thu nuk është e vërtet. Se fjallë Allah këmë gjerar është e vërtet. Kudo që e thu. Por përgjithsia nuk mjefton me jate vetëm se fjallë Allah të është e vërtet, por duhet të jetë edhe metodologjia. Në që shumë është e njajshme, për shumë të kush me të lip një gotë uj. Gotën nga mrenda është e pastër, të mi përmbaqja dhe uja është i pastër, por nga jashtë është e nditë, shifët se është jo e pastër. Nuk e donë, edhe mi adhuruë. Në thonë ujë freskët, të mi taze, shijet mirë, kualitetin e lartë, pastërtia, ama ena, dhe më thonë me forma, mënira, si e servon, nuk e donë. Njajtë është kjo për ata të cilët i qasën kësaj pune duke mos qenë të urtë në interpretimin e vlerave të Allahut Dhul Gjelal. Mund të thot dikush, se kejt okej ajo nga që po e thot, ama në këtë form nuk e du, pikrish prej teje, i cili nuk i plëtson këto kriterë. Kjo ka vlerën për Rasulullah a.s. dhe për gjitha ta të cilat i qasën punës të pengamberave a.s. njerëzit me iftuar në dhimin e Allah Dhul Gjelal. Wal maw'idhat il hasane dhe me këshill të mirë pozitive, në thonë është të jeti në vazhdim, duhë është të jesh i urt, urtësia dhe më thonë është shumë e qartë të këshqiptarët, në traditën e vjetër, si do mos. Më thonë, ka element pozitivi cili ban në ndikim, ma herët se të thuhet fjalla vetë qasja dhe më thonë e urtësijës, por e qila është dhe më thonë në trep shumë e rallë të njerëzit. Të jesh i urt, është shumë e rallë në histori njerëzore. Doa dhe më thonë, ja ta kesh dhundi për Allah, ja të jesh e bon për tjekje që të arrish nivellin e urtësijës. E ti ta është të bëjsh, dhe më thonë, gjatë interpretimit ose ftimit të të tjereve në Islam, ti këshilojsh me këshilla të mira, el hasene, pozitive. Kjo është, dhe më thonë, metodologjia dhe mekanizmi. Një njeri, një grup, një shoqëri, me gjitha të metat që i ka, dhe më thonë, vlerat pozitive dhe negative, ti të jesh mjeshtër se si i trajton problemet. Dhe më thonë, duke i zgjedhën momentet, duke i zgjedhën këshillat pozitive, për të cilat ke bindje para praktikës se ban, dhe më thonë, intervenon diçka tek ai, e lëviz nga qëndrimi i ti, themi fanatik, naiv, i prapambetur, ose i cili vjen në kundërshtim me Kur'anin e Kerimit. Nuk ka njeri në botë i cili e pranon këshillën, e cila nuk është e përgatitur e artikuluar, dhe më thonë, dushme qenë shumë mjeshtër, sikur i lashin që se pranon shumë trupi fizik, shpesh herë terapia, është, dhe më thonë, e parapame se kjo terapi, duhet të jepet për filan diagnozën, shpesh herë nuk e pranon aspekti fizik, se do, edhe pse qajo është i loqe, apo se do në trupi. Edhe t'i ki moment, mund t'jetë qajo, por nëse nuk je mjeshtër i mirë, se si intervenon dhe qka intervenon, sa intervenon, nuk korë sukses, në urdhër, u el me u idhatul hasene, do të me pasë në më fjallor, i cili len për shtipje të këtë dëgjuesi, Për shumë për Rasulullah a.s. nëse keni lexuar, thot ishte mjeshtër i aspektit psikologjik, dhe më thonë njerëzit dhe grupin që e kishte pranë, me të cilin bante debat, bisedë, e dinte mirë, dhe më thonë, problematikën dhe ngarkesën e ti. Prandaj i qasë i problemit në përputhshmëri me atë që ai vetëm kërkon si trajtim, se njerëzit mëkatar, në sipas qasjes islame është, i sëmur, më katari, gjuna qari është njerë i smut, donë mjeshtër,
Don Hoç, i cili e njeh prej lart problematikën e tij dhe e din se cila këshill këtij në këtë moment i nevojitet dhe ban dobi, se për ndryshe zbur disa xhallar për shkak që nuk e zgjedhin temën. Tash në dëgjoni për momentin, dalin në kursi dhe ash i aftë me biseduar për shkak të një orë ti. Ama nuk është balansi për shkak të ha problemi aty, a ka rradit konceptin, a shëron diçka, a ndikon absolut, domethënë vetëm se ka bindje panaprake se këta atë që e them janë fjalë të Allahut, janë të vërteta, ju shkatë tuni banë erën ditli. Sa është mjeshtri? Kjo nuk është mjeshtri, domethënë as nga një xhamat, as nga një haxhi, as nga një krye familjar, as nga një ri as student, i cili do të thotë çdo gjë që e kanë dëgjuar, do ta interpreton. Pavarësisht se është vendi, momenti dhe pacienti i cili e don trajtimin për katës. Kjo domethënë është mjeshtri. Duhet të jesh i urtë dhe të zgjedhësh këshillat nga këta i thesar. Bagazh që e ke, ta zgjedhësh ajo që ati i nevojitet. Domethënë mjeshtria është me pak intervenim, me cilësi, në kohë dhe afat më të shkurtër, me suksese më të larta. Jo më lodh të fol e të lut e të intervenuon duke mos i ndjek parimet, shumë investim, pak përfitim. Kjo është domethënë defekti i njerëzve që nuk e njohin domethënë natyrën e Kuranit Kerimit. Sikur që do të thonë në një rast se të paditurit shumë bojnë investim, pak korrin sukses, kjo është rasti më i mirë. A më keq është të paditurit shumë bojnë investim, korrin gjuna. Të diturit pak bojnë investim, korrin shumë sevap. Shembulli i kësaj është kur po ta thonë në një rast dikun, nëse agjeron ditën e dyshimit të Ramazanit në fillim, është haram. Edhe për shembull ka pas rasti i themi se s'bande ninon, ninon. Themi unë ninoj 30 ditë, kam më shumë sevape, ai ninon 31 ditë ka gjunoje. Do të thonë investim më të madh dhe korr më kat. Problemi është se nuk din, do të thonë të korrosh, por atë po themi rëndësia e dietarit dhe diturisë, ose asaj që të informohesh mbi një temë. Këtu pra, kjo vlen në aspektin universal për trajtimin e davës, fejes, popujt. Për ndryshe, nëse dispersoni e ndani, aspekti dialogut ka pjesëmarrje në dialogën ndërmjet gruas dhe burrit, dialogët në ambientet familjare, do të thonë prindëri, fëmijë dhe më gjerë, dialogun ndër fetar, kulturor dhe civilizimeve që janë, dhe dialogu vetë në islam me xhamatet, duke i ftuar dhe duke i trajtuar problemet. Pastaj prej kësaj buron, se në islam është i lavdruar debati, dialogu, por jo konflikti. Dallone, në islam, në Kur'an, nëse e lexoni, është i lavdruar, dhe Kur'ani e iniciton dhe e nxit që njerëzit të debatojnë, të bisedojnë, por të mos binë në konflikt. Konflikti është i amoralshëm. Ska priti sen dhe konflikti startin e ka pipra. Dhe më thonë, nuk është në kërkim të të vërtetës, por konflikti është në kërkim të sulmit dhe mbrojgjës opinionit me fanatizëm, pa dëllime e mbështesin argumentet apo ju. Ndërsa debati dhe dialogu jenë në kërkim të të vërtetës. Dallone këtë, dhe mos bini, dhe më thonë, si sakrifice, mos definicionit të qartë në përqarje dhe konflikte. Pra islami e trajton këtë temë që përthemi, men dara ina hudan, kene lohu min el ajrim, mithle u gjuri, men jetë të bihu, la janë kosu min u gjuri him shejan. Rasulullah a.s. ka vendosën regulativ për njerëzit dhe grupës, gjematët, si loj edukate, se si duhet, do të thonë si qasim kësaj problematike dhe çka është efekti, rezultati, çka është i asaj, një njerëz i cili kur ia aplikon këtë metodologji. Pejgamberi alayhis salam ka thonë kush të thërret jetrin në islam, në huda, udhëzim, do të kesh problem ai nga ai njerëz i cili kalon në udhëzimin e Allahut pa mbasën dhe një mungesë tek sevapi i tij. Do të thotë ai që kalon në islam në përmjet sebepit tin, tonit, që efton t'i ka në islam, me këtë metodë, ti do t'kesh sevapët e ati, pa u pasën munges aj në sevapët e vetë. Do t'on që e rritë pak vëdijën dhe përgjithsien të këndividi musliman, kur aj është në teren, me të tjerët, këtë vazhdimisht kemi folën edhe në veçanti, muslimanët ose shqiptarët,
në Perëndim duhet të jenë të kujdesshëm dyfish, duke e ditën se kanë fërkime dhe kontakte me kultura dhe komunitetet tjera të cilat duhet të takojnë dinit të Allahu Dhul Gjelal, por ti shërben si një ambasador dhe pasqir, në përmes të cilës aje shef islamin dhe e vlerëson nga pikpamje, qëndrimet, veprimet, pasërpia, higjiena, kontaktit, debati e tjera. Dhe më thonë, ju jeni pasqire e dinit të Allahu Dhul Gjelal në Perëndim, je pozitiv, i kelon dikuj për shtipje të shef dinin e Allahu Dhul Gjelal. Ban gjana që vinë në kundërshtim me Kur'anin e Kerimin, kelon gërdi të kata të cilët kanë pasur rast fatkeqësisht të takohen me një njeri musliman i cili i thënë parimet dhe rregullat. Për faktin që debati, dhe biseda janë elementi nevojshëm të cilët e kanë përcjell fatin e shoqërisë njerëzore dhe do ta përcjellin deri mas kiametit sipas pia jetën në vazhdim. Ku Allah subhanahu wa ta'ala thotë u jau me të kullu nefsin të gjati luan nefsiha. Dhe të fenomeni që njerëzit të diskutoj, të debatoj në kërkim të vërtetës, thotë ajo është elementi papërjashtuar në këtë jetë. Nuk mund, dhe më thonë, të mënjelohesh ose të panvërsohesh nga biseda me dikat. Por aqë shumë ka afat kultura e debatit dhe bisedës, thotë dhe ditën e kiametit jau me të kullu nefsin të gjati luan nefsiha. Dhe ditën e kiametit kur dalin njerëzit në llogari para Allahut Dhul Gjelal, do zhvillohet, do të thonë debat, themi. Biset, nalë poshtë, në është i Allah të ma falë këtë mëkat, se u merë si jetimet pa dije, me dije, do të thonë, është në kërkim të hakut. Kush është haku më imam në gjenet, në heret? Është gjenet i Allah në gjenet. Do të thonë, kur të zhvillohet debat, duhet të kemi qëllim. Qëllimi duhet të jetë gjithë një pozitiv. Dhe njeri u është asin atyre, i cili jeton në ambientin social, a mjeti dhe mekanika me të cilën ai mban kontakte me të tjerat është fjala e mirë. Përderisht për fjalë të këqija arrogante, kur kush më na bën në rrugë nuk thot. Për faktin se nuk ka nevojë një dhe ka të tjerë të cilët të zëvendësojnë shoqërimin tan naiv me një shoqërim shumë kualitativ, domethënë dhe cilësor. Kjo është domo pikpamje e Kur'anit Kerimit deri më tani. A kushtet të cilët duhet pastaj të plotësohen gjatë këti debati që tamë dërë më tani, kjo është sirje, në një është el ikhlasu lillahi ta'ala. Për i kushtëve është kur të futemi në debat, në biset, në një duhet të jetë një jeti i pastër për Allahun Dhul Gjelal. Pa këto dilemat e ulta toksore, këto gjithmonë është rreziku më i madh. Edhe në ibadete që i ushtrojmë ne, edhe në besimin që i ushtrojmë në Allahun Dhul Gjelal, por dhe në punët tjera, sukur në këtë rast të debati, ke vendos me dikan të bisedojsh, të futesh në debat, qoftë takim televiziv, apo në xhamia, apo në parakademi tjera, pjesëmorrja jote, paraprakisht duhet të pastrohet nga niyeti i pjesëmorrjes tënde, pse do të më marrë pjesë. Në një do të thotë duhesh të kesh niyetin vetëm për hir të Allahut Dhul Gjelal që gjërat të sqarohen, të mos mbeten të errëta, pastaj si rezultati i atyre errësirave, grupe, dhe më thonë, mund të shkojnë sakrificë dhe në përgjithësit e Allahu Dhul Gjelal për faktin se s'ka qenë qartë. Dhe më thonë, unë marrë pjesë vetëm për hir të Allahu Dhul Gjelal që e vërteta të del në shesh. Kjo është një. Uaje në kulumur e uasaj se kjo është thelbi i çështjes dhe më thonë dhe bazamenti ku prejkun, dhe më thonë, starton debatit të merë rrugën e vetë të vërtet. Nuk plëcohet kje element, sukur që nuk plëcohet në shumë pjesëmarrje. Ko është në piqë të më thonë gadhënjimi interesit, grupit, mbrojtja e klonit, mbrojtja ideve gjallëzore, luftimi të tjerit, rënimi ideve dhe opinioneve që kanë argument dhe bazë, këto janë punë, jo të vërteta, dhe më thonë muslimanët marrin pjesë për hirë të Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe duke e ndjekën një regull, një parim në islam është i shquar, kauli, dhe më thonë sawabun jehtemilu khata, vë kaulu gajri, khata un jehtemilu sawab. Kjo është prej kulturës islame tash, rregullativ, definicion. Pjesëmarrja në debat me të tjerë duhet të ketë një opinion në kokë, një shpirt i cili e qeveris atë ambient pozitiv dhe bazohet në një thënie thot. Fjala opinioni i mendimi është i vërtetë, i cili ka mundësi të jetë gabim. Ndërsa opinioni i tjetrit është gabim, por ka mundësi të jetë e vërtetë. Me që këtë filozofi, si të futësh në debat,
ka sukses me izin Allah dhul gjelal, për arsisë se je i relaksu, dhe ke asi kapaciteti moral që ta respektojsh, në më thonë, mendimin e të tjetëri. Që do në thotë para prakisht nuk je futën në debat me fanatizëm dhe para gjikim. Së mundën me shku në debat, për shumë Allah s'ka filluën debati, unë kam kriju bindje se unë që thema shë mërtet, atë që e thotë tjetëri është jo e mërtet, para prakisht asë që më të ndëgju, asë s'ka arkohën të shprehen. Kjo është do të thonë fanatizëm. Në islam duhet të futesh në debat, për hirtë Allah dhe gjelen, të nëzirë të haku më shesh, dhe të kesh mendimi cili thotë se mendimi im është i mërtet, por ka mundësi tjetë gabim, nërse mendimi i tjetëri është gabim, por mund të jetë i mërtet, duhet të lietë apsirë, që që kjo mund është pjesë e debatit. Këte, në më thonë, duhet të e vërtetuar në gjatë periudës kur ne bisedojmë, të shifët se a imi mendimi, apo i tjetërit ka qenën i sakë. Dhe kur zhonë në fondë muslimonit, nuk i kushton që të ndjek të vërtetën. Supo që ka thonën Shafia Rahimahullah, ma nadhar të ahadën illa vëdëtë në Allah të ala ezra kërhaqa në lisanihi. Se herë që ka morë pjesë në debatë të temi shkëncore me këtë rast, ose temi mos vërveshë të tjera ku akon për qëllim të nëzirët haku në shesh, të të sehere ka mlutë Allah ndur gjedal që e vërteta të buron nga kundrështari im. Nëse je për një me, në thonë ushtar dhe i thtari të vërtetës, as pak nuk është më rëndësi, a mendimi im ke i vërtet, apo i tjetri. Më rëndësi është të jesh dorë bashkë për të vërtetën. Të të sehere kam morë pjesë në debate, kam lutë Allah unë para prakish që e vërteta të jetë në anën e kolegu tim në këtë rastë. E po ki komoditet, me thonë nëse ka qenë pjesë e kulturës tërë, me të cilën burëmi ne muslimanët, sot për shemë pikërisht, mungesë e informacionit, mungesë e interesit, mungesë e leximit dhe debateve, absolut nuk përfillën këto. Ashtë më tepër të me thonë në botën tonë, në tje, edhe fushën e politikës sidomos. Ajo më vetëm anë natyrë minuar, fushën minuar, ku nuk ka për qëllim haku në politikë, si pas definicionave të sosme, por nuk mund të perëndojë kjo kulturë atë shumë, sa që si kanë betën asë gjurëmët asaj në mesin e familjarëve dhe opinionave profesionale akademike tek shqiptarë. Në do kur kush nuk i respekton të rregullat dhe është pjesëmarrës në debat me çdo kush. Fahmu nafsiyyat at-taraf al-akhar. Në debat e ke patjetër, do të thonë konflikt në debat, e ke patjetër ta kuptosh natyrën e tjetrit. Se ky problem është shumë i madh, ose di sa i ke kuptuar çka po them. Nëse e lëm tash këtu, që të përlojë në muhabet lirë, më bëjmë muhabet më tepër, më herë që u them kushtet që ta formuloni ju konceptin. Do të thonë, ta kesh një jetë për Allah, të jesh i gatshëm me ndëgju mendimin e tjetrit dhe me vlerësuar, në tre anë sot me kuptuar aspektin psikofizik të tjetrit. Por shumë ti je, por shumë qytetar. I rrit në metropol, krejt me intelektual, familjen dhe ambientin, non stop me libra dhe lezim, ke dalë në debat me një mbalësor, pa në nëshmim, i pa lezuar, i pa arsimuar, rrethin këtë të patitur, e do t'ishtë i du me ato me bo debatë. Pa nëse e lip, duhet në bo debatë, dhe të jesh i urt, me këshillat mira, respektoj mendimin e tjetrit. A ma e kur që njëse mi ngun kont, që të prej takti, nëse ti se njef me ka një të bisedu. Ose njoni shumë djetari ma hoq, dalin do të gjëmote që po i ndonjoni shpesh arje fut një pritje përgjigjen, do aje t'i këton përgjigjen. Se dini ju. Hoq, në mezlis, në gjami, ka gjematet të cilët e dojnë islamin, por se një ofin, ta fut pitje në atë mënirë që ton të dikton përgjigjen, të më tonë hajtë kurdis, se si duesh me mu përgjigjë. Sa shumë nëse nuk e njofë këtë lëmi që po themë, po ati du të me eksplodu me në nërës në më tonë të jashtë. Por une aplikoj këtë që po themë dhe rima tani, me urëci, me këshil të mirë, ja baj që arën i përgjigjëm dhe nuk lanë dhe më tonë gjurë ma, të mos marveshës dhe konfliktit. A po shka kjo, duhet me njohë natyrën e tjetrit. Që shumë së mu shprejë për shumë dhe me të ditur i njajnë, ka qëtër fjallor me njërë të integru, ka qëtër fjallor me mosën e rëndon, ka qëtër fjallor me njëri që është i ditur, me atë që nuk është i ditur. Ke për ja u themë se në të përdiqshmën keni problem. A shqiptarë, si rezultati mos informimit të mjeftueshëm, ka një trajt. Dhe thonë, unë jam qeki. Pa marë parasish ju sa vetë, jeni unë jam qeki, zdo më ndru. Ashtë gabim. Sidomos ai që i qasët punës me njerëz, me njerëz, me organizuar, ashtë punë me rëndë nuk ka hiqë.
Lloj-lloj mentaliteti, mendimi, niveli, krejtëve dohet me i rregullu ka pak me ditën, më usjell me ta. Me e kuptuar, do të thonë atyre dhe botën e tjetër. Wa ma'rifatu mustawahu al-'ilmi, dhe ta njehësh nivelin e arsimimit të tij, nivelin e arritjeve shkencore, wa qudratil fikriye sawan kama qad rajuha wa tadish, aftësia dhe kapacitetin mendor të tij. Për shkak ka shoqun e kam respektuar prej herët, si qasje, do të thonë ka moral por nuk është i ditur, edhe jam mashtruar duke menduar se është i moralshëm, mund ta duron këtë trajtim të lartë. Kur del puna, s'ka marrë bashkë punëshëm. Gabimi nuk ka qenë te ai. Gabimi ka qenë tek unë, se unë jam mashtruar duke menduar se është njeri i moralshëm, kam menduar se është edhe kapacitet intelektual. S'ka lidhje ajo me këtë. Ti je i moralshëm as çetër punë, ama të jesh i aft, është çetër punë. Edhe unë në kuadrin të moralit kam shkuar shpreh në mënyrë profesionale akademike, se ne kam vlerësuar nivelin e tij. Më në fund ka dalë se nuk ka kuptuar, pastaj edhe ai më paraqitot ato ti s'po dish. Se si jemi morë vesh. Kjo është më shumë të që ndodhë gjëmat TV, ose kësa një rinijës të cilët e dojnë islamin, por nuk kanë njohuri se si duhet të qasën. Hosnë në Khitanë u Adem al Ithizdaz dhe gjatë këtë kësaj periudhë kër jenë në debat, në bisedë, në thotë, duhet të jesh i kujdesshëm në fjalorë, si në aspektin e cilësia, dhe në thotë nuk lejohet shprehje të ulta, me të cilët mund të nga të smojsh bashkë bisedusin, ose fjalor, vokabular i cili ate e ban që të djel del nga binarët e qëllimit ku o bisedoj. Për fjalor të jesh i moralshëm, i kujdeshëm, fjalor profesional, i cili i takon të vëthon temës të cilën e trajton. Fel hevar dhe me gjendar për arsia se debati nuk është konflikt, wa ihtiram ara në akherin emrën dhe tlub, dhe ndërkohë, respektimi i mendimit dhe opinioneve të tjera është çështje e kërkuar në debat. Nuk mund të jesh i suksesshëm në debat, për këtë kohë kur ti do të argumentojsh vetë vetën, nëse dhe ndërkohë nuk e argumenton dhe mbron mendimin e ati, paralel, duke e kritikuan themi me argumente, nëse e toleron, se toleron ti duash që e i pështorë. Uala na afin hejuar e lëmija e ma ka uamin usmë të rhasënë dhe ne, në këtë temë, kemi shëmbulltiron tek pengamerat e Allahut, gjellë gjellë o gjellë shanu, të cilët me popujt e tire, me fisët të quaj, me liderët e tire, kanë pasën raste kur kanë ban debat, dhe më thonë shkencor, kur kanë shkuan ata në islam. Kua nuk rëton një paralajmërim.